Mirëmbrëma dhe mirëseerdhet në Tempull. Ky është takimi ynë i radhës. Ndodh o na është ndryruar në rutinën e shqiptarëve, megjithas prej së shkuarës son kur shqiptarët e kishin të pamundur të shkruanin historinë e tyre dhe të dokumentonin ngjarje të rëndësishme historike, që pjesën më të madhe të vërtetave tona apo të realiteteve tona na e tregojnë të huajt. Duket se kështu ka ndodhur edhe me dokumentimin e së shkuarës komuniste, por objekteve që janë ndërtuar në atë kohë. Një fotograf italian ka zgjedhur që të udhëtojë nëpër Shqipëri, nëpër objekte të cilat e shenjojnë apo e shënojnë atë periudhë dhe të na e sjellë atë realitet por natën. Është Antonio Fantazia, me mbrëma, mirëseerdhet në studio e faleminderit që keni bërë gjithë të punë për na treguar Shqipërinë tonë. Me mbrëma. Jemi Erion Gjatollin edhe ai pjesë e projektit, një video me dëshmi aqsa naive edhe shumë të rëndësishme. Na vjen në këto ditë të nxehta në Shqipëri e me siguri kjo ekspozitë dhe kjo video ka për ta pasur rrugën e saj për të na treguar një pjesë të historisë tonë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Që edhe ju të dini se për çfarë po flasim, që në nisje shkojmë në insertin e parë, është çelur një ekspozitë me këto fotografi, le të shkojmë të shohim çfarë realisht fotografi italian na sjell dhe do të diskutojmë për pse të mëdha dhe se sa e rëndësishme realisht është që ne sot t'i kthejmë syt nga e shkuara jonë e të bëjmë diçka me të. Nata e një regjimi ose një udhëtim natën përmes vendeve të braktisura të Shqipërisë socialiste. Vende që dikur ishin simbole të një regjimi totalitar, ndërsa sot janë embleme sfidës së institucioneve dhe shoqërisë shqiptare në përballjen me të shkuarën e mundimshme të regjimit. Shumë shpesh, e shkuara socialiste e Shqipërisë qëndron e pavlerë, por mbetet gjithsesi në mendjet dhe kujtimet e njerëzve, me trajtën e frikës dhe padrejtësive të mbetura të pandëshkuara, një e shkuar thjesht e pathën, e larguar nga drita e diellit, nga drita e ndërgjegjes, përse ndonjëherë kthehet natën për t'ju fanitur të mbijetuarve. Godinat e fotografuara rrëfejnë këtë të shkuar që hiqet si e harruar. Ato lartësohen në vijën e horizontit të qytetit apo shndërrojnë territorin përreth. Janë godinat të harruara, të pashembura e të pashfrytëzuara për qëllime të tjera. Shpesh janë papronar dhe numri i sakt nuk dihet. Por së bashku përfaqësojnë të gjitha aspektet e jetës sociale dhe politike gjatë regjimit, industrinë, godinat ushtarake, sistemin hekurudhor, aeroportet, minierat, burgjet, kampet e punës, radiostacionet, statujat, monumentet dhe mauzolet, rezidencat për nomenklaturën, apo vendet e pushimit. Ky udhëtim bashkon fotografit me dëshmit e njerëzve që i kanë përjetuar këto vende gjatë regjimit, apo janë të angazhuar sot me projekte rjetëzimit të tyre. Synimi është rivendoset kujtesa kolektive dhe historike që lidhet me këto vende, për t'i rimenduar dhe imaginuar si peizazhe kulturore, dhe si burim për zhvillimin vendor. Rënëjat e një sistemi politik të shembur së fundi, zonat të ndaluara, e shkuara e të cilave është ende e dukshme, mund të zbulohen nga artist, planifikues, arkitekt, përfaqësues të komunitetit dhe aktivist, si hapësirat artit publik, të përvetësimit kulturor, turizmit, prodhimit artizanal, por përqëndimet të tjera për shtatje dhe ripërdorimi. Dhe të gjitha këto imazhe janë në shitje, në edicion të kufizuar ama, ndërsa përfitimet e tyre do të përdoren për botimin e një libri, një libri i cili me gjas edhe në shqiptarve do të na thotë shumë. Mirë, për ata që nuk e kishin parë këtë ekspozitë, këto janë fotografitë që ju keni ekspozuar aty dhe sigurisht pyetja e parë është ndoshta nga ato klishet, por pse keni shkuar saktësisht në këto objekte të komunizmit, të ndërtuara në atë kohë, sot rënoja, gërmada, krejt të papërdorshme, edhe pse
se ne shqiptarët i shohim çdo ditë dhe i kemi pjesë të përditshmërisë, ndodh shumë rrallë që ta kthejmë kokën nga ato. Sì, beh, ho iniziato questo progetto della nota del regime perché e nisa këtë projekt të natës së një regjimi sepse jetoj në Shqipëri që prej vitit 2009 dhe më ndodhte që shumë shpesh kaloje pranë uzinës Enver Hoxha këtu në Tiranë. Che anche poi esposta nell'usina Enver Hoxha che sta qui a Tirana, di passarci praticamente tutti i giorni, ci sono passato tutti i giorni per 3 vjet rresht kam kaluar aty çdo ditë, pa parë asnjëherë atë që ishte, por thjesht kaloja me nxitimin që të gjithë neve kemi çdo ditë. Tutti i giorni di andare al lavoro, di fare altre cose. E poi a un certo punto mi sono accorto che por në një moment e kuptova se ishte një ndërtesë e rëndësishme, por që s'e kisha kuptuar që ishte aty. Nisa të mendoj në këtë moment se këto vende që në një tjetër kohë ishin simboli i regjimit komunist, që përshkruanin jetën e regjimit në aspekte të ndryshme. Che una volta erano il simbolo del regime comunista, che descrivevano la vita sotto il regime comunista. Per shembull, zona ushtarake që shënjojnë edhe prezencën e madhe militare të asaj kohe, që tregonte për frikën e madhe të regjimit, për ndërhyrje nga jashtë. Të tjera tregojnë industrializimin e madh të vendit. Të tjera objekte tregojnë kufizime të mëdha të regjimit, duke nisur prej lëvizjes të shprehjes së tjerë. Sulle industrie della grande industrializzazione dell'Albania, la limitazione poi le diverse limitazioni, të gjitha këto gjëra bashk përshkruajnë të shkuarën tuaj komuniste dhe nga ana tjetër, këto vende ishin simboli gjithçkaje. Tani 25 vjet pas rënjes së komunizmit, këto objekte, këto ndërtesa janë të braktisura, kanë mbetur aty. Askush nuk i qaset. Koha ka ndalur aty. Dhe për mua ato sot janë shëndruar simboli sfidës dhe të vështirësisë që shoqëria dhe institucionet shqiptare kanë rielaborimin e 50 viteve të së shkuara së afërt. Nel rielaborare i propri 50 anni di passato recente. In fact, ne të dy takojmë një brezi që nuk ka jetuar në komunizm, o ka jetuar vitet e para të fëmijërisë dhe e ka vetëm më të treguar. Sigurisht ne këto objekte që kanë mbetur ende i shohim në ecjet tona të përditshme apo në lëvizjet tona nëpër Shqipëri. Megjithatë, shpesh informacioni na mungon. Sa më rëndësi është që realisht ky informacion të jetë prezente dhe këto ndërtesa të asaj kohe të jenë e përditshme ajon, pse jo? Është shumë e rëndësishme. Ka ndodhur një problem siç e nisi dhe Antonio, ka pasur një shkëputje me regjimin që ka qenë shumë e menjëhershme dhe gjithë shoqëria, njerëzit, edhe politika nuk kanë qenë në gjendje në gjithë këto vite që të krijojnë një dialog të hapur edhe të suksesshëm me atë që është e shkuar. Ndërkohë që këto fotografi ndoshta kanë pikërisht një ndër synimet është janë bërë gjatë natës, janë bërë në errësirë, ndoshta sepse gjatë natës arrin të komunikojnë edhe më shumë. Nata është harresa, por duket sikur gjatë natës mund të na flasin në mënyrë më të drejtpërdrejtë. Neve jetojmë aktualisht në një shoqëri ku çdo gjë është e dukshme, çdo gjë është e shndritshme. Ka ndryshuar në radhë të parë marrëdhënia jonë me dritën. Në qoftë se më përpara objektet që të ishin të dukshme duhet të ndriçoheshin. Objektet që ne vezotrojmë sot janë vetë ato që prodhojnë dritën. Puna jonë e përditshme është nganjëherë që të ndjekim gërmat në një ekran të shndritshëm. Koha jonë e lirë, edhe në qoftë se nuk është puna, koha jonë e lirë është gjithmonë përmes një ekrani. Kalon gjithmonë përmes një ekrani, gjithmonë nëpërmjet dritës. Në këtë mori informacioni, imazhe, shpamjesh, kaq të shumta, ajo që pjesërisht këto fotografi duan të thonë, a është e mundur që ta ndalim në ratë parë shikimin, sepse shikimi jonë aktualisht nuk është më pasiv, është shikimi jonë është bërë veprim, sepse është i pranishëm në të gjitha aktivitetet që bëjmë, kanë ndikuar, si që thash, në punë, në kohën tonë të lirë. Në qofë se shikimi jonë është bërë veprim, atëherë mund të flasim për një etikë të shikimit, a mund të vendosim ne të drejtojmë shikimin atje ku duam, jo vetëm atje ku pamet janë më të shëndrishme, janë më të ku i përgjin disa standardeve caktuara. A mund të zgjedhim ne se çfarë shohim dhe ku qëndron kufiri midis të dukshmes dhe të padukshmes. Këto ndërtesa që janë fotografuar janë
herë në periferi, herë janë edhe në mes të qytetit, por gjithmonë kalojnë të pavonare. Dhe ndoshta këtu qëndron sfida e parë që të gjithë neve mund të bëjmë në ditën e përditshme, a mund të vendosim ta drejtojmë neve shikimin aty ku duhet dhe ku duhet ta vendosim atëre. Patjetër tek e shkuara. Patjetër tek e shkuara sepse nuk mund ta ndajmë të shkuarën nga e tashmja dhe nuk mund ta ndajmë nga e ardhmja. Ka një nëse i kthehemi edhe që në vitet 40 Walter Benjamin përshkruan për shembull një piktur, kur përshkruan një piktur të Paul Klee. Është një ëngjël me krahët e hapura. Që nuk arrin t'i rrah, sepse është i marrë nga një shkulm ere shumë e fuqishme që nuk e lejon pra të jetë zot i lëvizjes vetë, por ka shikimin e ngulitur tek e shkuara. Tek e shkuara që mund t'jetë dhimshme, që mund t'jetë e përgjakshme, që mund t'jetë pa tjetër burim vuajtje, por është e domosdoshme që t'i referohemi gjithmonë të shkuarës në mënyrë për të ndërtuar t'ardhmen. Duhet të bëjmë një dallim. 50 vjet më vonë ose 30 vjet më vonë nga Benjamini Pazolini nafton që të bëjmë një tjetër dallim, të dallojmë midis zhvillimit dhe progresit. Jo gjithmonë, zhvillimi do të ketë gjithmonë. Dhe ai ëngjëlli Paul Klee do të vazhdojë të lëvizë gjithmonë. Në kohë? Progresi jo. Jo detyrimisht kjo është progres. Jo detyrimisht ka përparim. Për të pasur përparim është e domosdoshme që ti kthejmë syt tek e shkuara sado e dhimbshme që të jetë. Fakt, unë disa herë gjatë tyre ditëve ju kam bërë pyetjen pse regjimi natën. Çfarë është e rëndësishme të shohim ne në atë regjim natën, në këto objekte natën, në këto objekte ndoshta të ndriçuara artificialisht. E është pyetje ndoshta esenciale e gjithë këtyre imazheve që ti na propozon të shohim një histori tonën që ti na e tregon, ke vendosur të na e tregosh në këtë mënyrë. Cioè, appunto, come dicevo inizialmente, questi luoghi nel momento in cui di fronte durante la giornata, durante il giorno sepse mbi gjithçka këto vende në momentin kur gjatë ditës, gjatë përditshmërisë sonë janë të mbuluara nga zhurmat e qytetit, nga nxitimi i secilit prej nesh, ato zhduken dhe janë praktikisht të padukshme. Immaginato che forse di notte quando tutti dormono, quando la città è sopita, ndaj edhe mendova që gjatë natës, kur të gjithë flenë, kur qyteti ka ndaluar, ato në një farë mënyre ridalin, dalin sërish si fantazma, por edhe si makthe, që mbartin pas vetes nga periudha komuniste. Dalin bashkë me padrejtësi që ende nuk janë vënë në vend, me pyetje që nuk janë mbyllur kur. Edhe si pas meje, në këto moment, këto vende jetojnë në një periudhë errësire. E anche perché, secondo me, in questo momento, questi luoghi vivono un periodo di buio e l'ho voluto ndaj edhe desha që ti risjell në vëmendje bashkë me errësirën duke luajtur me dritën e ambientit, ndërsa personalisht do të shkoja në ato vende të qëndroj aty në dritën e yjeve, në këto vende të cilat janë vërtet shumë impresionuese. Ka qenë një mënyrë shumë interesante që edhe unë t'i qasëm kështu sotto le stelle in questi posti comunque piuttosto impressionanti, è stato un modo. Pra, të njohë një anë të Shqipërisë e cila është shumë personale. Di conoscere un lato dell'Albania che è tutto personale, insomma, che è molto molto interessante. Një mundësi njohje, një njohje që neve na mungon, përgjithsisht, apo nuk duhet të jemi kaq të ashpër kur themi që ne nuk njohim. Dhe realisht ka disa breza shqiptarësh të lindur së paku nga 1990-a e mbrapa që e vuajnë mos njohjen. Unë mendoj që mund të flasim për mos njohje pa tjetër. Si që thash, ka pasur një shkëputje mbas regjimit që ku në periudhën e më pasme ishte e vështirë që të flitit, të përmëndeshin emrat, të përmëndej regjimit të tregoj. Ndërkohë që neve e shikojmë unë mendoj çdo ditë dhe ne kemi parë gjatë realizimit të këtij projekti se sa e rëndësishme është për njerëzit që të flasin, që të tregojnë dhe që të rikthehen atyre ngjarjeve asaj periudhe. Gjithmonë pas një lloj nostalgjie, sepse nuk mund të ketë nostalgji për atë regjim.
Por është ekziston nevoja për të treguar atë që ka qenë jeta e tyre në ato kushte sa do të vështira. Neve gjatë këtij projekti kemi biseduar me persona që i kanë jetuar në radh të parë këto ndërtesa, këto godina, që i kanë punuar atje, që i kanë projektuar, nganjëherë edhe që i kanë ndërtuar, të mos harrojmë se shumë nga këto ndërtesa industriale, aeroportet, komunikacioni, trenat e kështu me radh, shpeshherë ka qenë punë e detyruar ose punë fundetare, si mund ta quajmë, por gjithsesi është punë që është bërë nga njerëzit, është bërë nga neve. Pra kujtimi i komunitetit të atij vendi, por në përgjithësi i të gjithë njerëzve është shumë i lidhur me këto vende dhe ekziston nevoja për të treguar. Po aq sa duhet nevojë që është mohuar për një farë mënyre, për një lloj gati vetë censurimi. Ndoshta njerëzit kanë vendosur të mos flasin, të mos i përmendin disa gjëra dhe kjo është njëri nga aspektet që sjell edhe mos informim. Do i kthehemi pak si vetë censurimit, sepse ndërsa unë shija dokumentarin tuaj që do e kemi në pjesën e dytë një pjesë të transmetuar, vazhdimisht dy gra të kombinatit thonin, a mund ta them unë këtë? Është ndaluar? Është shumë e rëndësishme kjo, po doja të pyesja zotin Fantazia për atë raportin që ndoshta ai ka parë të komunitetit me këto objekte, sepse mendoj është thelbi yni me objekte larg nesh, të Shqipërisë, po gjithsesi larg vendit ku banojmë është një ran, dhe ana tjetër është e vetë komunitetit që i ka aty në çdo hap sa zgjohet deri në momentin që fle. Ekzistonte një lloj lidhje e këtij komuniteti me ato objekte? Ma questo dipende molto dai vari luoghi, sono luoghi molto diversi tra di loro e quindi sono luoghi in cui le persone con cui le persone che hanno le hanno vissuti hanno un ruolo, hanno un approccio diverso, un feeling diverso. Kjo varet shumë nga vendet për të cilat flasim që janë të ndryshme. Varësisht këtyre njerëzit që kanë kaluar vite të jetës së tyre në to, kanë sigurisht qasje të ndryshme. C'è stato abbiamo chiesto molto in giro, insomma, non l'ho trovati sulla Lonely Planet e quindi. Nga ana tjetër na kanë çuar aty sepse duhet t'i gjenim objekte dhe t'i kërkonim pak mbi historinë e tyre. Gjithçka ka qenë një kërkim në vetvete. Megjithatë, një gjë mund ta thuhet me siguri, se pavarësisht harresës dhe errësirës së tyre, këto janë vende të cilat domosdo janë shumë prezente në komunitetin lokal, por që tani në këto moment nuk kanë asnjë funksion. Do të ishte bukur dhe është fakt objektivi final i gjithçkaje. Ne kemi nisur të bëjmë me sjelljen në vëmendjen e tyre. Është rifunksionalizimi i këtyre vendeve, sigurisht me një funksion të ri. Kanë patur funksionin për të cilin edhe janë ndërtuar 30 apo 40 vite më parë. Dhe pse jo? Do të ishte ideale që të kenë sot një funksion të ri për komunitetin. Di promuovere un po' un riutilizzo di questi luoghi e per una con una nuova funzione, hanno avuto una funzione 30, 40, 50 anni fa. Do të ishte vërtet shumë bukur që për objekte të tilla të mund të bëje bashkë me komunitetin, profesor, artist, student, njerëz të zakonshëm, politik bërës e tjerë, për të diskutuar se çfarë mund të bëhet me këtë trashëgimi të arkitekturës komuniste. Sigurisht e gjitha kjo në shërbim edhe të komunitetit që jeton aty. Kjo do të ishte edhe një arsye mirë për të shkuar për ta njohur më mirë një vend. Të kuptosh cila është historia, kush ka jetuar dhe të kuptosh edhe çfarë duhet vlerësuar apo rivlerësuar. E capire anche cosa magari valorizzare. Do të ishte bukur që këto të merrnin një funksion të ri tani në Shqipërinë tonë të re, në mund ta quajmë të tillë, apo do të ishte domosdoshmëri? Do të ishte patjetër e domosdoshme, por unë këtu duhet bëj një hap prapa, duke folur me shumë njerëz që janë të angazhuar në projekte rihetëzimi të këtyre godinave, që dihet kjo është një prirje e këtyre viteve dhe dekadave të fundit në shumë vende. Këto ndërtesa janë dhe nuk ka pse të kërkohet territor tjetër, të zihet një territor tjetër, ndërkohë që këto ekzistojnë dhe mund të përdoren.
përgjithsisht të përdoren për qëllime të tjera, sepse zakonisht janë godina të cilat zhvillimi teknologjik dhe koha më pas i kanë tradhtuar dhe nuk mund të kenë, është shumë shpesh nuk mund të kenë më prirjen që ka pasur. Megjithatë, në rastin e Shqipërisë, ndoshta duhet të bëjmë një hap përprapa, në kuptimin që shumë e këto godina, për shembull, janë godina industriale, janë vende të braktisura, të harruara, të rrezikshme në radhë parë sepse janë të ndotura. Prandaj duhet që përpara se të mendojmë riedhzimin e tyre dhe ripërdorimin e tyre, duhet në radhë parë të sigurohemi që këto vende nuk përbëjnë më rrezik për komunitetin, për komunitetin asaj zone. Dhe gjithashtu duhet të bëjmë gjithmonë këtu kërkohet një ndërhyrje e shtetit për t'i dhënë një status këtyre godinave. Në mos gaboj e vetmja ose ndoshta në të paktat godina që ka një status mbrojtjeje është burgu i Spaçit, ndërsa të tjerat jo. Janë godina vërtet të braktisura, edhe fizikisht, edhe nga ana ligjore. Duhet që këtu legjislacioni ti përgjigjet kësaj nevoje për momentin për t'i ruajtur. Kuptohet që Shqipëria mund të ketë prioritete të tjera, mund të ketë përparësi të tjera dhe nevojat janë të shumta. Prandaj dhe ndoshta jo çdo godin është ka vlerë që të rikuperohet. Ose është e leverdisme që të rekuperohet një pjesë, natyrisht që po. Por në qoftë se neve në radhë të parë arrim të ndërgjegjësohemi për këtë pasuri arkitekturore që kemi, në një moment të përshtatshëm, më të përshtatshëm, mund edhe që të vazhdojmë edhe me projektet e riedhzimit që janë të domosdoshme, siç e thash, sepse nuk janë, sot mund të jenë të braktisura, por nuk janë të harruar në mendjen e njerëzve që kanë pa dyshim një lidhje me këtë territor, që kanë punuar, që kanë ndërtuar, që kanë jetuar. Komuniteti ka qenë shpesh i orientuar rreth këtyre godinave, rreth kësaj jete, kështu që nuk duhet të harrohet. A të duket sikur ne shqiptarët pak nga pak e kemi vrarë kujtesën të asaj periudhe? Çfarë po themi ndjesie e ke përjetuar në momentin që shkoje në atë vende, i shihe të braktisura, shpesh të rënuara, ndonëse jo tërësisht, të jepte ndoshta edhe ndjesinë vrarjes së kujtesës së një të paktën 50 vjeçare? Diciamo che sì, in qualche modo sì, nel senso che in qualche modo c'è stato un periodo. Le të them po, në një mënyrë po. Është një periudhë të cilën unë nuk e kam jetuar këtu në Shqipëri, por kam kërkuar mbi regjimin dhe e di që ka vepruar në mënyrë të tillë që të fshinte gjithçka para tij. Edhe sot ka një vështirësi të madhe për të folur për atë periudhë dhe ka vështirësi të mëdha edhe për ata që duan të dëgjojnë dhe të mësojnë apo edhe studiojnë çfarë ka ndodhur. Anche a adesso anche a fare delle anche perché per chi ne vuole sentir parlare o chi ne vuole studiare c'è anche una grossa difficoltà ad andare a cercare negli archivi a cercare. È vështirë të bësh kërkime, studime, të kërkosh në arkiva. Nga ana tjetër, unë jam nga Italia dhe ne kemi patur një regjim të mëhershëm totalitar, fashizmin. Rënja e atij regjimi ka qenë ndryshe dhe ka ndodhur shumë kohë më parë, por nuk besoj që ne italianët ja kemi dalë të rielaborojmë atë të shkuar totalitare. Këto janë procese të gjata që duan kohën e tyre dhe s'duhet të ketë nxitim. Por është drejt të reflektosh, të flasësh dhe është drejt të kërkosh të njohësh. E non bisogna avere fretta, insomma. Però è giusto rifletterci, è giusto parlarne, è giusto ricercare, è giusto cercare di conoscere. Me siguri po nxitoje të thoje diçka lidhur me çfarë. Më thënë, neve duket sikur që s'po nxitojmë, kjo është e qartë, sepse vetëm vitet e fundit kemi filluar të guxojmë të përmendim të shkuarën tonë, se deri pak vite më përpara unë mbaj mend një ish drejtor muzeu, i cili thoshte është e pamundur që ne të kemi në muzeun tonë kombëtar të trajtuar periudhën e komunizmit, sepse është ende shumë herët. Jo, jemi shumë vonë.
është tashmë është shumë vonë. Unë duhet të kujtoj në një nga intervistat që kemi realizuar me Luleta Dashanakun, ajo në që është në krye të institutit për studimin e krimeve të regjimit, thotë që studimi dhe publikimi i këtyre të dhënave ka filluar vetëm në 2010-ën. 2010-ta është shumë vonë. Ritmi gjithashtu me cilin po bëhet kjo njohje është shumë i ngadaltë. Në këtë drejtim, kjo shoqëri ka një borxh ndaj gjithë atyre njerëzve të cilët janë i kanë qenë viktima të atij regjimi. Ka një boshllëk historik gjithashtu, ka një boshllëk në studime që lidhet sërish që shkon paralelisht me boshllëkun dhe vështirësinë në tregimet edhe orale, siç po bisedonim më parë. Të gjitha këto bëjnë që përfundimisht një regjim kaq i vështirë, kaq i egër të mos të jetë shumë e vështirë për të kuptuar. Është e vështirë përmendje, unë mendoj përmendjen e njeriu që të arrit ta konceptoj një egërsi të tillë ndaj një populli që ndoshta në fund fundit nuk ka prodhuar asnjëherë episode të vërteta kryengritje ndaj atij regjimi. Mekanizma të tilla janë shumë të vështira për të konceptuar. Mosnjohja e historisë, e arsyeve se pse u veprua në atë mënyrë, se çfarë u bë konkretisht dhe paralelisht mungesa e informacionit, mungesa ndaj e aksesit dhe informacionit. Këto janë të gjitha ato vështirësitë që të gjithë neve kemi sot për të kuptuar atë që ka ndodhur. Ndërkohë që është kuptimi është faza e parë nga i cili duhet kalem, është një regjim i cili është traumatik për shumë breza, për brezat që kanë jetuar në vetën e parë dhe për brezat e tjerë, sepse tek e fundit edhe neve që ndoshta nuk e kemi jetuar në vetën e parë, jemi rezultat i kësaj shoqërie. Shkrimtari Lazar Stanit thotë në një intervistë që komunizmi ka qenë në fund-fundit një shkollurrejtje. Shkollurrejtje do të thotë që nuk mësohej njerëzve të donin, por të urrenin. Të përjashtonin. Të përjashtonin, absolutisht. Dhe rezultat i kësaj shoqërie që ishte mësuar të urrente dhe të përjashtonte është edhe shoqëria e sotme, sepse konfliktualiteti sotëm është në fund-fundit rezultati i asaj kohe. Prandaj, dy gjërat nuk mund të jenë të shkëputura, e shkuara nga e ardhme, prandaj duhet t'i referohemi gjithmonë, dhe prandaj është shumë rëndësishme që të kuptojmë, të mundojmë të kuptojmë se çfarë ka ndodhur, në mënyrë që ta pranojmë me veten tonë në radhëpar atë që ka ndodhur dhe që nuk varet nga ne, që nuk ishte në dorën tonë, në mënyrë që të mund të ndërtojmë të ardhmen. Dhe që të vijë ai progresi për cilin ti thua që nuk është domosdoshmërisht i lidhur me zhvillimin që duam apo s'duam ne, do të ndodhë. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kjo është e pjesa e parë e emisionit, do të vijmë në pjesën e dytë. Ka një dokumentar që fotografi italian dhe Zoë Gjatolli e kanë realizuar, ka dëshmi aty, ka kujtime. Zoti Gjatolli thamë për para që për atë regjim nuk mund të ketë nostalgji, me gjitha të njerëzit kanë jetuar aty, kanë kaluar edhe momentet bukura, e për ato momentet bukura do mos dëshmërisht që e kanë nostalgjin. Shkojmë në publicitet dhe këthejemi të dëgjojmë, disa dëshmi. Jemi në pjesën e dytë, me njëherë do të shkojmë në disa pjesëza të voglat një dokumentarit të gjatë të realizuar vetëm me dëshmi të njerëzve që kanë jetuar dhe jetën e tyre ngushtësisht e kanë të lidhur me këto objekte të cilat kanë ardhur e kanë qënë, po themi, objekti kryesor i fotografive të fotografit italian. Shkojmë të dëgjojmë edhe pse jo të komentojmë apo të kuptojmë mbi të gjitha përjetimet e tyre, ato përjetimet njerëzore, edhe keqardhjen e tyre kur shohin që ndërtesat cilat kanë kaluar vitet tëra tjetës të tyre, befas nuk janë asgjë, janë vetëm gërmada edhe tregojnë shkatërim që ndoshta nuk duhet të ishte prezent në ditët tona. Lamida ka filluar në njërë mbas 85-ës, në fund të 85-ës, në ta që të bëjë muzeu i Ngorodis, edhe me projektin dhe ndërtimin, zjatë i gjithsej,
deri në 88. Një ideja ka qenë thjesht që atë ditë qëri që me rrëve kur dola nga komiteti qëndror që në firën që në caktuan këto hap rrëve do dola në rrëzët dhe në një spumë për të rastësishme por në të njëtën ko ju vdade simboli Shqiponës. Ati që bëjnë futbolista sot, e ta Shqiponës. E njëta, njëti kërtim. Anesat në fillim fare, kur është nërtuar kombinati, ishin gjatë vështira, sepse ishin ca gazerma. Në një hyrje që kishte dy dhoma dhe një kuzhinë, jetonin dy familje. Dhe kuzhinën e kishin të përbashkët, edhe atë banjën e kishin të përbashkët. Por kishin një harmoni që është për të admiruar. Që sot nuk është tek njerëzit. Pjesa më e madhe e shërbimeve ishte lagje. Rallë mund të shkonje në Tiranë. Pushteti lokal funksiononte në mënyrë perfekte. Aktivitete ka pasur estradë, ka pasur teatr, kombinati, koncertet e majtë. Dhe ishte një ndërmarje të Republikës e gjithë Shqipërisë që merrnin pjesë në koncertet e majtë. Dhe kanë marrë çmim. E di ti ç'është koncertet e majit? Kur bëheshte koncerti qeveritar që do vinte Enver Hoxha dhe gjithë ata, mund t'i përmend këto. Edhe neve vinte juria që t'na shifte koncertin përfundimtar, vinte sekretari pari Tiranës. Hyja i drejtori operas, të tërë muzikantë, në atak shumë muzikantë të mirë filtë, edhe që na ne të shkretët duke kënduar me mishe me shpirë. Dhe ishim, shiko, unë nga njërë kam nësa, nuk kam për shumë gjëra nga i sistem, nuk kam njërë që nuk vishesha do si doja. Dhe në këto mjedise, para gjyko eshe shumë më tepër se sa në një ndërmaj që kështë e njëmi punëtor, se këtu ishin 12.000. Kombinati nuk ekziston me, është për të ardhë keqë. Lena vjen keqë se e kemi jetuar, e kemi ndërtuar vetë. Në atësove kaq shumë vite për para dhe unë të falenderoj për këtë, se po kujtoj me shumë nostalgji, shumë gjarje, që këshumë normalisht do të kishim kujtuar. Unë jam dënu për arratisje. 365 ditë qiko viti, ne nuk pushoshim mas i ditë, se u do të më realizu me shdo kusht planin. Një lobë gjena fjetë 54 vetë. Po ka marrë shumë shpesh, ka marrë edhe për qefë për kujtu, ka marrë edhe djallin edhe vajzen për të pa vendin, për të ditë me fjallë si që kanë vujt, nuk ka problemi të unë, për që kanë vujt këj popull. Piramida është një objekt që unë bëtua për insurin që aktuar, për forma e ndërtimit, të organizimit, të lejon aktivitetet të ndrysh. I do mos pjesë për para e piramidës të këte të vinifë, Tiranës. Mirëse, kjo vetëm pak nga gjithë dokumentari gjatë që kishim arritur të shkëpusim, dhe këto janë histori që juve vendosni dhe esin. Në fakt, e vjojmë bashkë diskutimin për të pyetur në nisje për indjesi personale, kur këta njerës të regonen, gjanon, qëfar kishte në sytë e tyre? Sëpse shpesh kur ne takojmë njerës që edhe kanë vuetur në atë regjim, prap ka atë pjesën e vetë të domos dëshmërisë si pas tyre, për të pasqyruar atë kohë, ka qënë jeta e tyre me gëzime, me vuajtje, njerëzit kanë jetuar, si mund të fshihet me interën të lapsin, gjitha jo? Absolutisht. Janë njerëz që ajo që mua më ka befasuar më shumë ka qenë pikërisht gatishmëria. Jo, po jo vetëm gatishmëria, ka qenë dëshira e tyre për të treguar. Pa tjetër që ka qënë ko shumë e vështirë, por ka një nostalgji për kryesisht për marrëdhëniet njerëzore, që është ajo që njerëzit ndjejnë më shumë që kanë ndryshuar sot, një lidhje mes njerëzve që nuk është më ajo që ka qënë më parë. Një pjesë e jetës tyre duke sikur është fshirë. Absolutisht, nuk flitet më dhe ata vet kanë një loj ndrojtje për të folur. Si që thamë, pyesin, a mund të përmënd këtë emër apo atë emër, a mund të përmëndi një histori, gjithmon frika për tuk e shuptuar, përse po flasin apo...
është shumë për neve ka qenë vërtet befasuese se sa dëshirë kishin për të treguar se si rrëfimi fillonte dhe nuk ndalonte. Dhe nuk ishte më shpeshherë nevoja as për pyetje sepse këto ndodhit të rishnin njëra tjetrën. Ka qenë shumë e rëndësishëm dhe befasuese rikthimi në këto vende. Me dy zonjat e kombinatit që ish punonjësit e kombinatit jemi kthyer në pikërisht në godinat ku ato punonin. Ku tani nuk kanë arsye për të kthyer, sepse nuk ka asgjë. Madje nganjëherë nuk është edhe e lehtë për të kthyer, sepse nganjëherë dhe nuk lejohet, sepse tani është bërë një përdorim ndoshta nga më i keqi. Shfrytëzimi i vetëm i kapanoneve për arsye tregtare apo gjëra që nuk përfaqësojnë as atë vend, as atë komunitet, as historinë. Dhe kjo është gjithashtu një pjesë e vështirësisë për të rikthyer dhe por që është shumë e domosdoshme. Ndoshta Spaçi ju keni folur shumë herë për problemet e atij burgu, është edhe shembulli më emblematik si regjimit ashtu edhe i keqpërdorimit të burimeve që ka ky vend. Fakti që në Spaç vazhdon të punoj për interesa të biznesit, tregon se kjo pasuri nuk është frytzuar dhe rasti i Spaçit është emblematik, sepse jo vetëm përfaqësoi gjithë egërsinë, është shembulli më i mirë egërsisë së regjimit, por mbi gjitha sepse aty po humbim edhe gjurmët fizike, po humbim edhe gjurmët e njerëzve tashmë dhe për këtë do të jetë vërtet shumë vonë. Dhe në përgjithësi një diçka përveç dëshirës për të folur, diçka që i bën bashk pjesën më të madhe të këtyre intervistave që neve kemi realizuar, ka qenë një lloj thirrje, një lloj apeli që unë nuk e kisha menduar dhe nuk e kisha kërkuar nga personazhi, por që ka ardhur në mënyrë shumë të natyrshme bashkë me rrëfimin. Një thirrje për të mos vepruar me trashëgiminë kulturore, historike, arkitektonike të Shqipërisë siç është bërë në gjithë këto vite. Nuk është vlerësuar, por vetëm është frytzuar për përfitim ekonomik. Ky është apeli që ka ardhur pak a shumë nga të gjithë të intervistuar në mënyrë spontane. Fakt është një apel që me gjas vjen edhe përmes fotografive tuaja, sepse ju na tregoni atë fytyrën tjetër të një Shqipërie e cila shkatërron ose në mos e bëft qëllimisht, e bën duke e lënë në harrez. Është një apel kjo ekspozitë, është një apel realizimi i këtyre imazheve që gjithë kjo trashëgimi e krijuar, e ndërtuar përgjatë 40 viteve, 45 viteve diktaturë të vazhdoj, të bashk ekzistoj me shqiptarët e ditëve tona? Si, senz'altro, questo è un appello, anche queste foto sono un appello e il Po, patjetër, është një apel. Edhe këto fotografi janë një apel dhe apeli vërtet është të provosh të rimendosh për këto vende me funksion social. Sigurisht me funksion të ndryshëm, por që të ketë mundur të përfshirjes së komunitetit dhe jo vetëm shfrytëzimin për arsye ekonomike. Possibile fruirne da tutta la comunità, non soltanto dal punto di vista di sfruttamento economico. Edhe kjo ekspozitë është një veç një pjesë, një hap i projektit që po çojmë përpara. Ideja është të kemi një publikim të gjithë intervistave, u kiqo kemi marrë njerëzve si atyre që kanë jetuar në ato vende, por po aq të rëndësishme janë edhe njerëzit që tani kanë projekte në zhvillim e sipër. Ata janë njerëz të moshës sonë, që janë të interesuar ndaj këtyre vendeve, që duan të njohin të shkuarën e tyre dhe të zhvillojnë në një mënyrë apo një tjetër. Sono sempre alla ricerca di Kjo ekspozit ishte një mënyrë për t'i dhënë vizibilitet asaj që ne duhet të bëjmë në vim. Dhe një kontribut shumë të madhë për këtë ka dhënë Galeria Zeta. E non perché adesso c'è la mia mostra, ma in generale c'è qualcosa di interessante. Unë mund të shtoj diçka në këtë drejtim për të lidhur edhe me pyetjen e mëparshme. Nuk ka qenë e vështirë të punoje me këtë projekt, të punoje me njerëzit, përkundrat që na e kanë bërë shumë të lehtë. Zeta Gallery na e ka bërë shumë të lehtë edhe për neve që nuk ishim
të mësuar me ndoshta me galerit në mënyrë të drejtë për drejtë, na kanë bërë shumë të lehtë personat që kemi takuar, dëshira për të folur, për treguar përvojat e tyre, punën e tyre. Na e ka bërë shumë të lehtë mbledhjen e këtyre shembujve dhe dëshmive që ata sjellin, kështu që unë dua t'i falenderoj të gjithë sepse kam pranuar të flasin në mënyrë shumë të hapur dhe shumë të dhe kanë qenë shumë të gatshëm për të treguar diçka që me një hapi që unë ndoshta nuk e kisha menduar që në fillim. A ky është vetëm njëri hap, po? Hapi tjetër është t'i çojmë njerëzit drejt njohjes së këtyre objekteve, sepse bashk ndërkohë që komunikonin për realizimin e emisionit dhe ishim në galeri kur ende emrat e vendeve që foto tregonin nuk ishin të vëna, të dy ne e kishim shumë të vështirë që t'i identifikonim ato, mos njohje e thellë. Absolutisht, mosnjohja e qëndron. Prandaj edhe ky ishte apeli i parë që tham për të domosdoshmëria për të ndalur shikimin ton atje ku përditshmëria nuk na e lejon. Ritmi i përditshmërisë ton nuk na lejon të shikojmë pak më tutje, të shikojmë çfarë ndodh në skaj. Dhe jo vetëm atë që ndodh në qendër, atë që na ofrohet përpara. Kjo është kryesorja. Për të njohur vendet dhe këtu për të lidhur sërish me riedzimin. Edhe riedzimi është shumë i rëndësishëm, edhe në këtë drejtim ne kemi mbledhur disa shembuj që nuk duan të jenë një sugjerim për riedzimin. Nuk duam të themi se çfarë duhet bëhet me këto ndërtesa. Vetëm të themi që është edhe riedzimi mund të jetë një hap i parë drejt njohjes i domosdoshëm dhe ka projekte që janë vërtet interesante në dy aspekte. E para sepse në disa vende mund të ajo prirje historike e këtyre vendeve mund të ruhet disa kombinate tekstileve, për shembull, është e mundur që përsëri të rivendoset prodhimi sepse ato kombinate ai prodhim ka shënuar territorin, ka shënuar qytetet. Lagja e kombinatit është një shembull, kombinati tekstil Liberatit, Macedonë është një shembull tjetër, kanë qenë shumë të lidhura me vendin dhe nuk është e pamundur që t'i rikthehet një vokacionit të tillë. Nga ana tjetër, godinat ushtarake, për shembull, është një rast tjetër që kemi mbledhur në Skrapar, përdoren për turistët si një shtëpi e sporteve ekstreme, ose më saktë të turizmit aventurës. Pra ka dalë krejtësisht nga funksioni duke marrë një funksion tjetër. Shembujt janë të shumtë. Mendoj që duhet bërë sa më shumë që jetë e mundur që të rikthehet, ne po fillojmë duke rikthyer vëmendjen në këto vende. Ka shumë mundësi për të vepruar në këto vende, po shikojmë piramidën. Fakti që piramida ndodhet në mes të qytetit, nuk është mas në periferi, është në qendër të qytetit, është një monument shumë i veçantë sepse është gati i zaptuar, është i performuar, është njerëzit shkojnë, kalojnë çdo ditë, njerëzit ndalojnë të shkallët e piramidës, njerëzit ngjiten në piramidë. Ka një lidhje të pashmangshme me piramidën. Nga ana tjetër është interesante, për shembull, që shumë njerëz të rinj fundi viteve 80 dhe më pas, shpesh nuk e dinë që ka qenë muze, por e njohin vetëm me funksionin që ka pasur më vonë si qendër kulturore. Është ndoshta një nga më emblematiket. Për këtë arsye është në qendër, është e zaftuar çdo ditë nga njerëzit e megjithatë është e pashfrytzuar. Këtë neve nuk mund t'ja lejojmë vetes, unë mendoj. Mirë, besoj ky është edhe apeli që ne të mos lejojmë që degradimi të vazhdojë. Jemi në përfundim të emisionit edhe zonë fantazia të doja një apel tuaj edhe më direkt nga sa kemi folur deri tani. Çfarë duhet gjanëm Shqipëria të bëj me të gjitha këto objekte që ju vendosni të isilni në vëmendje në këtë formë që ju në isilni natën? Në isilni natën e një regjimi, ne, Shqiptarët, institucionet, sigurisht, sepse ne nuk kemi asgjëndor, çfarë duhet bëjnë me to? A është momenti që të ndalemi dhe të reflektojmë fort që ato të mos vijojnë shkatrimin e tyre të pashmangshëm? Beh, l'appello forte è quello di riflettere su questi luoghi.
Apeli i fortë është që të reflektohet mbi këto vende, një reflektim i cili mund të bëhet në disa nivele lokal apo kombëtar dhe në bashkëpunim me disa organizma ndërkombëtar që tani janë shumë të specializuar në studimet dhe ndërhyrjet për të shkuarën komuniste. Sulla rielaborazione del passato comunista. Quindi cercare di Duhet të kërkohet që të bëjnë bashkë të gjitha forcat në nivele të ndryshme dhe të bëhet diçka. Edhe sepse kjo është një veçantë shumë e madhe e Shqipërisë dhe duhet kuptuar në kohë sepse mund të kthehet në një vlerë të shtuar shumë të madhe për vendin. Non semplicemente una cosa che rimane lì, ma diventa davvero un valore aggiunto. Sepse çfarë ndodh? Ndodh që ne jemi vendi më izoluar në ish-lindjen komuniste dhe në fakt gjurëm të komunizmit për ta dëshmuar këtë gjë dhe gjithë egërsinë e sistemit nuk gjënden. Po do të thuash saktësisht të gjë? Per noi italiani il regime quello che c'è stato in Albania è un mistero e anche le foto fatte di notte. Për ne italianët diktatura në Shqipëri është një mister. Edhe fotografitë e bëra natën janë bërë për ta prezantuar këtë mister. Madje mbase edhe kjo pyetje mbetet misterioze në kuptimin që është vërtet shumë e vështirë të kuptosh që kjo që ka mbetur nga regjimi komunist është pak në dukje. Tutto questo sì, quello che rimane del periodo comunista è Por në realitet nuk është dash pak. Këto fotografi që kam publikuar janë vetëm një pjesë shumë e vogël atyre që kam realizuar në udhimet që kam bërë nëpër Shqipëri. Ka ende shumë vende që nuk kanë mundur dot të shkoj dhe të tjerë vende që nuk i njoh. Ndaj e them me forcë që gjurmët të së shkuarës komuniste janë, por janë thjesht të padukshme. Quindi in realtà e le tracce del passato comunista ci sono, ma sono semplicemente invisibili. Jemi në fund, zoti Gjatolli, një apel tuaj të fundit. Në fakt gjatë gjithë emisionit vetëm apele kemi bërë, por është e rëndësishme ta përmbyllim gjithë këtë, po themi, diskutim tonin këtu për t'i thënë institucioneve, përgjegjësve, por edhe vetë shqiptarëve, çfarë ne duhet të bëjmë dhe si ne duhet të sillemi me gjithë ato objekte që rrinë në këmbë ose që janë zhdukur, edhe pse të mëdha të kësaj zhdukje, të kësaj harrese, të kësaj heshtje e më shumë se gjithçka tjetër. Ajo që neve mund të bëjmë personalisht, e cilin nga neve është të kërkoj më shumë, të pyes më shumë, të kërkoj sa më shumë informacion, të di të kthej syt mbrapa në si në periudhën që ka jetuar ashtu edhe në atë që nuk e ka jetuar por për cilën është e domosdoshme që të ketë më shumë njohuri sepse siç e tham jemi rezultati i asaj gjë dhe nuk mund të shkojmë përpara pa reflektuar në radhë parë për të reflektuar për të arritur tek për të arritur të kuptojmë atë që ka ndodhur, kemi nevojë për informacion. Ky informacion, siç e tham edhe këtë, nuk është gjithmonë i lehtë për të gjetur. Dhe këtu duhet të ndërhyjnë institucionet në mënyrë që të ketë studime sa më të plota dhe të ekzistojë mundësia që ky informacion që është, sado e vonë që mund të jemi, të paktën sa më shpejt të jetë i disponueshëm për të gjithë ata që ndaj cilëve kjo shoqëri ka një borxh. Ndërhyrjet natyrisht janë të shumta. Rëndësi ka që gjithse kusht mundohet të kërkoj diçka më shumë. Neve mundohemi të sjellim në vëmendje disa gjëra, disa godina dhe nëpërmjet godinave të sjellim këto të shkuar për ta parë ne në radhë të parë dhe pastaj gjithë të tjerët. Gjithse kusht mund të bëjë diçka, pastaj është në dorën tonë. Unë ju falenderoj që ishit në këtë studio e që pas shumë mundi fotografit që i realizuat për disa kohë pa asnjë gjë në këmbim vendoset na i jepnit ne dhe ne t'ua tregonim shqiptarëve sepse është jeta e tyre aty. Faleminderit të dyve. Faleminderit juve. Faleminderit ju nderuar teleshikues që na ndoqët. Kjo në gjykimin tim është një pjesë e historisë së Shqipërisë që pak shumë pak prej nesh e njohin ose të tjerë kalojnë çdo ditë aty edhe nuk e vënë re, të tjerë akoma nuk do donin ta kujtonin. Megjithatë, secili prej nesh duhet të njohë së paku atë që gjendet në territorin e vendit ku jeton, në lagjen ku jeton, në qytetin ku jeton. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Emisioni ritransmetohet pas mesnatë, pas edicionit të fundit informativ të dielën rreth orës 14:00. Bashkë takohemi të premten e ardhshme nga Unarisë Ymeri, natën e mirë.